Nga emisioni Islami dhe Shoqëria kalojmë tani tek një emision tjetër, Kuvendet e Urtësisë. Këtë javë i ftuar special ishte Hafiz Idris Dërmaku nga Gjilani, i cili nderoi stafin e PIS TV-s me këshillat të arta, të cilat i thon normalisht njerëz të urt dhe të dishëm. Hoxh Ekrem Avdiu gjatë këtij emisioni ka nxjerrë në parë fimet nga jeta e Hafiz Dërmakut, si dhe kontributet e tij që dha gjatë tërë jetës për Islamin, por edhe për mbarkombin shqiptar. Të ndjekim këtë përmbledhje nga emisioni Kuvendet e Urtësisë. Medresa s'ka pas, ku me shku, që me mësu. Shme thonë një pa uzë po muat. Qashtu, ata gjemaatit të një dikur, kër i bona 15 vjetë, më dha leja me dalë imam, me i falen namazin e travijet se imam, kuptohet. Gjemaatit kështu të knaqen si ri me mu, po e kishin një derë që aje mu mbreke, po në s'kisha ditë. Mirë në knaqe kë Hafiz i rije, po në falë mirë të ravite, në mëhëzë zënë, po kish pas ditë edhe vazë bërë me në kalëzu. E ku më mësuat? Medrese nuk ka pasë. Asë që to që në sotë, po me s'ka në egzistuat, sigurisht. Në të një patashkur njëherë, të një hoqë, kish pasaj qëtu një mëlla bajra më konë, rëmet pasë, kish pasë do të leve, po prapë në të naftë, më vonë. Kur shkova për thëmë që shëtu, tha përvajza po, thash, tha për djallë, tha, të jaki kore në këtu, thash, jo, lave që. Tha po, një 4 vjetë të do, tha me mësuën, e të një pa da nërvesh. A mund është me fillua, jo? Qashtu më tha, me në fjallë se shkon në asip, se shkon kësë mërtë. Të një dhatina jam shëllën, përsa. Me i tepë? Qatë me këtëpë, nga përvodë, nëse me këtëpë, s'ka përvodë, nga përvodë e shlotinës, se. Tritë, që jënë tash në për gjamia, po kur tëmë tritë, të një prisat, apo imamt, apo hëgjëllartë, hëgjëllartë, tash qëfare i kemi, vëllahi edhe bilahi, po këmë qëmë dhe thonë, edhe njëherë të shabu e rinë. Pjesës ati kolektive, ha? Po, pjesës ati kolektive, po nëzansi që të në qëtërë, që janë vjemë të me edhe një patë me. Tritë janë nëzansa, e të vjetërit janë mësuës. Pas taj, Hafiz Idris, mirë, populata atëherë, a shkojshin në përshkolla, që ata tritë, po themi zvishin në gjami, a shkojshin gjithë në përshkolla? Femnat jo. Mashkujt po? Mashkujt po. Po, që më thonë janë dëtyru, se janë konë dënimet e fërë. Po, arsimi obligatë. Femnat pak ma... Ma pak, o arsimi. Në përshpia, a u falëshin njerëzit, ndo një atë që s'ka guzu me arë në gjami, apo gjamia ka qenë pasqyra e gjendjes fetarët njerëzve? Gjamia, gjithmonë pasqyra e njerëzve o konë edhe... Po më dhej, prej muslimarve, prej shqiptarve. Sa do le të fjerkon që është koni i prish drejt për drejti me sulmun islamin kështu? Ska pas. Jetë ska pas. A shqiptare skandar? Ska skandar, se ska këtu njerë për familës vetë. Po du me të pyjtë diçka shumë drejt për drejt, Hafiz Idris. Një gjoj cila nuk ndodhë, po që nga po themi, për japim vetës drejt me të thonë, me të këthy Allah edhe njerë tri në moshën 11 vjeqare, kër e ke fillu Hafiz lëkon. Qa kështë bo me jetën tëne? Hoxhë isha bo. Prap ishe bo hoxhë. Prap hoxhë isha bo. Po si, jo pse për e thëmë këto, po e thëmë, qka po e thëmë edhe e këmboa, po e boj. Me mi dhonë zoti 20 djemë. Pa e kryjë medresën. Si këshelon asë një. Si këshelon asë një. Leta kryjën medresën të në letë botë. Po se, Allah e ti ka dhonë dy djemë, po 100% me drejse i këtëshu. Po, alhamdulillah. Allah e shë përlehtë. Për fond të emisionit, a kinda i porosi për hoxhallar të ri? Për hoxhallar të ri? Kom. Hoxhallar të ri? Elusë zotin e mandu shëmë gjellet e ala,
dijen me ashtu. Nëse e kanë synimin fetim më të madh se prej profesionit hoxha, po prej profesionit imam, apo grad më të lartë, të vini herë po thonë, vëdhib të la Ibrahim Rabbuhu bi kelimatin, fa të me hune kale, inni, gjailu ke lin nasi imama. Qëtë pozitë ka zjedhë dhe ka ljupë. Më të dashtën një neve. Më të dashtën të la. Dy janë këtu. E kremë e fendi. Me dashtë vetë vetën, fitimin e madhë shumë, edhe me dashtë të gjematin për një me, suksesi s'ka me mungu. Nëse dhimen gjematit i sënërin pa i drejtu, nëse dhimen. Edhe nëse dhimen gjematit sënërin ti, mja më pon të metat e të në apo gabime, apo haramet me një fjallë, mja më luftu. Nëse dhimen, pa i botë qëto, se len. Do të thotë, mja dhonën hakin jetës që e pate, edhe li hemë po thamë, trive edhe djetri, po edhe një akum folë, edhe një akum folë për flasë edhe qëto, letë lezojnë ma shumë, edhe hujnë leta hekin nëse ka një kush, nëse ka një kush, në i hujnë, leta hekin hujnë, e ju vjenë ma letë, të në sandë ju vjenë ma letë. Po kryesore, me dashtë profesionin që me thonë.